Gjerman Manuel Cerezin ka bërë të ditur se tashmë trupat e ceftas kanë dryshua regullat të procedurës dhe kanë miratuar sukseshëm një mdjetë vendime. A i ka thënë se mezi po presin për një samit të sukses të procesit të Berlinit javën avën arshme. Kysh blokimi vendimarjes në cefta ka ardhur pasi Kosova ka pranuar ofertën Gjermane për heqen e masës të siguris për madra që futën nga Serbia në këmbim të zëvënsimit të unmikut me Kosovën në cefta. Reagim për këtë qështë ka pasur edhe krye diplomatja Gjermane, Annalena Barbuk, e cila ka thënë se Ballkani Perëndimor po afrohet më shumë së bashku dhe se në procesin e Berlinit arritëm të zgjidhim një nyje dhe kështu hapet rruga për forcimin e Evropës së përbashkët, ka thënë ajo.